Chaco. Uscime per ore. Thank you.
robi? Jo fresh tina, sa mirë e fat krugin. Po, bre. Ki tina, tina. Ja, ki, a i ki ro, a i ki zonë tjetërina? E kum zonë ato që bredit, edhe së mda për me fajdu në djatë, për me morë për jesën të mojtë, hina, mojtë dojda, që janë e vështë të më tjetë. Që së partu një, po nesë. Nuk lojnë më startu, vëdoj nuk lojnë, edhe po kalëzëj. Jo, vëdoj, ja, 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 hojnë.